Rusia nuk i ndërpreu sulmet me raketa kundër Ukrainës edhe ditën e Pashkëve ortodokse. Raketat ruse goditën në rajonin Ukrainës të Donjeskut, duke vrarë dy njerëz, ndërkaq gjatë një sulmi me dron në qytetin Berlindor të Harkivit, u plagosën 6 të tjerë, njoftuan autoritetet ukrainase më 5 maj. Sulmet u kryen ditën kur të krishterët ortodoks në Ukrainë dhe në Rusi po kremtojnë Pashkët. Në Porovs, sulmet me raketa vranë dy persona dhe dëmtuan një shtëpi, shkroi në Telegram guvernatori i rajonit lindor të Donjeskut, Vadim Filashkin. Porovski gjendet rreth 60 kilometra në veri perëndim të qytetit të Donjeskut, që është nën pushtimin rus. Forcat aerore ukrainase thanë se Rusia kreu sulme me 24 dronë Shahid të prodhimit iranian gjatë natës, 23 prej të cilve u rrëzuan nga forcat ukrainase. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky përmes një video mesazhi në katedralen e Shën Sofis në Kiev, tha se ne besojmë se Zoti ka një emblem në sup me flamurin Ukrainës, prandaj me një aleat të tjil, jeta do të mposhtë vdekjen. Ndërkaq Putin në mesazhin e tij për Pashk falenderoi patriarkun Kiril për bashkëpunimin e frytshëm në këtë kohë të vështirë, kur është shumë e rëndësishme që ne të bashkohemi në përpjekjet tona për zhvillimin dhe forcimin e adheut ton Rusis, theksoi kreu i Kremlinit.